Në Shqipëri pothuaj se gjysma e popullsisë është në rrezik të varfërisë pasi krahasuar me rajonin dhe Bashkimin Evropian, përqindja është shumë më e lartë. Sipas të dhënave zyrtare nga Eurostat për vitin 2023 dhe matin e brendshme nga Instat për vitin 2022, Shqipëria kishte 41.6 të popullsisë në rrezik të varfërisë, niveli më i lartë në Evropë. Pas Shqipërisë, Rumania dhe Bullgaria kanë përqindjen më të lartë të popullsisë që jeton në kufit e varfërisë, me nga 32 dhe 30% se cila e ndikur nga Spanja me 26.5% dhe Greqia me 25.6%. Në Shqipëri, kufiri rrezikut për të qenë i varfër për një person në vitin 2022 është vlerësuar me vlerën e 225.931 lek, në krahasim me 191.791 lek që ishte në vitin 2021 sipas Instat. Në vitin 2022 janë vlerësuar me rreth 576.316 individ në vendin tonë, jetojnë në kufirin e rrezikut për të qenë i varfër. Sipas Eurostat, rreziku për të qenë i varfër klasifikon ato persona që janë thellësisht të privuar nga ana materiale dhe sociale ose që jetojnë në familje me intensitet shumë të ulët në punësim. Në vitin 2023, mbi 94 milion njerëz në Bashkimin Evropian, 21% e popullsisë ishte në rrezik të varfërisë ose përjashtimit social, që do të thotë jetonin në familje që përjetonin të paktën një nga tre rreziqet e varfërisë dhe përjashtimit social. Shifra ka rënë pak sa në krahasim me vitin 2022, 95.3 milion, 22% e popullsisë.